Marrëdhëniet e Ankaras dhe Athinës javët e fundit janë në fazën më të nxehtë, pasi Greqia akuzon fshinjin se po provokon me aeroplanet luftarak mbi ishujt Helen. Në lidhje me këtë, ka folur ministri i jashtëm grek Nikos Dendias, i cili ka akuzuar Turqin duke thënë se presidenti turk po përdor qëndrime neo-otomane ndaj Greqisë. Dendias theksoi se pretendimet që i përkasin kohës së Sulejmanit Madhërisëm janë epokeshkuar. Qëndrimet turke nuk i qëndrojnë asnjë kritike, ato janë manifestime të një revizionizmi neo-otoman, pjesë e një ideologjie të një të ashtu quajtur as superfuqi rajonale, e cila kërkon ta imponojë vullnetin e saj duke kërcënuar me fuqinë e vet kundër fqinjve të saj. Turqisë duhet i bëhet e qartë se politika e gjuajtësve, politika e Sulejmanit Madhërisëm në mesdhe, i përket tërësisht një epoke tjetër. Sinqerisht shpresoj që Turqia ta shohë qartë se kjo politikë është bllokuar, të kthehet në rrugën e konvergjencës drejt Bashkimit Evropian, vlerave europiane dhe botërore dhe të kuptojë se Greqia mund të jetë një ur për në Europë, një ur për një të ardhme më të mirë, e ardhmja të cilën unë besoj fort në një pjesë shumë të rëndësishme të popullit turk dhe shoqërisë turke. Pra sa herë që i jepet mundësia për të folur lirshëm dhe për të ndalur përpjekjen për të kufizuar shoqërinë turke dhe Greqinë në të ardhmen, tha krye diplomati grek. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.